Do doja ta nisja me temën e parë që ne kemi diskutuar së bashku. Bëhet fjalë për një hulumtim së fundmi ku duket se një klas kimikatesh, të cilat ndodhen në ambalazhet plastike që mbështjellin ushqime të zakonshme që ne i blejmë rëndom pra në markete të ndryshme, ndikokan dhe mund të shkojnë deri në gjakun e njeriut dhe mund të shkaktojnë shumë probleme. Një studim që kishte ardhur në fakt për gratë shtatzanë, mos gaboj, Jola, sepse ti ma bërë të ditur këtë studim, teksa folëm së bashku dhe ndam se cilat ishin në hulumtimet në lidhje me ushqimet kohët e fundit, pra. Po. Tani, deri tani jemi mësuar të flasim gjithmonë për pjesën se si duhet ushqejnë gratë shtatzanat, cilat janë ushqimet që janë të shëndetshme dhe cilat janë ato të pashëndetshmet. Por në studimin e fundit është parë edhe sidomos te ky studim është theksuar më shumë pjesën e këtyre ushqimeve që ne konsumojmë dhe ambalazhet e tyre se si ndikon në shëndetin tonë. Konkretisht për cilin kimikat bëhet fjalë që ndodhet pikërisht në këto ambalazhe? Tani kemi një klas kimikatesh që ndryshe quhen falatet. Ato gjenden rëndom tek pjesa e ambalazhimit të produkteve. Mund t'i kemi edhe tek pjesa, se është gjithmonë tek pjesa plastike, po të flasim. Mund t'i kemi edhe tek pjesa e dorezave që ne gjithmonë i përdorim në kuzhinë dhe është, që themi më tepër është higjienike. Mund t'i kemi edhe tek pjesa që ne gjithmonë kur gatuajmë ushqime, ajo që farmbetet, mundohemi ta ruajmë për pjesën tjetër të vaktit të ditës, për shembull që e mbajmë në kutia të vogla që janë plastike. Edhe tani është parë që këto lloj kimikatesh që ndërhyjnë që ndryshe quhen falatet, kalojnë tek gjaku i njerëzit. Tani për gratë që janë shtatzënë është bërë ky studimi, është parë që nga gjaku i njerëzit mund të, domethënë që futet në qarkullimin e gjakut, përmes placentës pastaj kalon në gjakun e fetusit. Dhe çfarë shkakton kjo, Jola? Tani, e kemi dëgjuar shpesh stresin oksidativ edhe deficiti vëmendjes, çrregullimi i hiperaktivitetit, sidomos që tani këto kohë të fundit është shumë duke u parë tek adoleshentët. Studimi ishte bërë tek 1000 persona, edhe është parë në vitet në vazhdim se si ka ndikuar tek ta. Tani, tek deficiti i vëmendjes edhe çrregullimi i hiperaktivitetit, ne e dim që këto kohë të fundit të gjithmonë edhe më shumë adoleshentët po janë shtuar rastet, po, është e vërtet. Madje edhe fëmijët e hiperaktivitet kemi dëgjuar edhe tek fëmijët e vegjël, jo vetëm tek adoleshentët. Patjetër, tani kanë gjithmonë këtë mungesën e përqendrimit, nuk mund të përqendrohen më shumë ose është gjithmonë edhe kjo pjesa tjetër që fëmijët në kohët e fundit po shohin që fillojnë të kryejnë një aktivitet, përfundojnë tek aktiviteti tjetër, që do thotë nuk e kanë atë përqendrimin në rregull. Ose janë gjithmonë të lëvizshëm, nuk mund të rrinë në një vend, e kanë këtë pjesën tjetër më të pamenaxhueshme sesa një person normal. Ndërsa tek stresi, që kemi stresin oksidativ, gjithmonë dihet që shkak themelor është kanceri. Tani, trupat metabolike ose metabolizojnë oksigenin që quhet ndryshe, e përpunojnë, e marrin atë në qelizat tona, që përdohet energjia nga këto. Gjatë këti procesi normalisht që prodhojnë edhe ndryshe që quhen radikale të lira, tani këto radikale ne mund të kemi edhe të shëndechme dhe të pashëndechme ose të mira dhe jo të mira në qëse i quajmë ndryshe, që me këto gjenden brenda qelizave tona. Radikale të lira dëmtojnë qelizat. Tani, çfarë do thotë? Në dëmtimin e qelizave, me njëherë atëherë kemi këto problemet e tjera që mund të shfaqen.